Tre oficier policie mbetën të vdekur, ndërsa dy të tjerë u plagosën pasi u qelluan me armë zjarri në Brunswick, të Kanadas, nga një 24 vjeçar i cili ende nuk është kapur. Policia e qytetit ka shkruar në llogarinë zyrtare të saj në Twitter se autori i vrasjes së tre policëve, i identifikuar si Justin Bark, është i armatosur dhe përbën rrezik për zonën. Autoritetet vendase i kanë kërkuar banorëve të zonës në Moncton që do qëndrojnë brenda në shtëpi ndërsa operacioni për kapjen e 24 vjeçarit është duke u zhvilluar. Rrethana të vrasjes së tre oficerëve të policisë dhe plagosjes së dy të tjerëve janë ende të paqarta.